Ndërmarrja publike e ambientit edhe përgjatë muajve të verës ka punuar me intensitet të lartë me shkas për të mirëmbajtur ambientet publike sa më të pastërta. Drejtori i kësaj kompanie publike Arton Gavazi ka treguar se plani i punës është realizuar në përqindje të plot, por krahas kësaj kanë kontraktuar edhe marrëveshje të reja. Ndërmarrja publike lokale e ambientit mirët me menaxhimin e hapësirave publike gjelbruse. Thashtë të masë në pjesën më shumë periferike të fshatrave dhe po e them pa më dështi se ndërmore ka rritur planën e punës të realizan 100% në kodrë të marveshës që kemi me komunën e Ferizajt, gjithse që drejtërinë e shërbime publike, përveç asoj në kemi arritur që planën e punës të realizojme në tërsi diri në këtu momente kërë po flasëm, mirë po aja që ka do të theksohet që kemi arritur dhe të kryme dhe pun tjera vullnetore të cilat ndërmore ka kryer pas një obligim pa pagesë, do të thotë. Në kodër të kësojna dhe në marveshën që kemi me komunën e Ferizajt i kemi të caktuar apo të evidentuar atë edhe pjesët e hapësirave publike të cilat i menaxhon ndërmorja publike, duke përfshirë qendrat kryesore të mjekësisë familjore, porçet të cilat janë rregulluar sikur kjo në Talinaf të Muaxherve, do të thotë që janë rregulluar komuna e Ferizajt ka bën investime edhe në fshatra të tjera, si thonë në fshatin Tërn, në fshatin Koshore, Goshi kështu me radhë. Domethënë fokusi ynë ka qenë për këtu, por që gjithashtu në për hapësira publike të tjera, gjithashtu qendrat e kryesore të mjekësisë familjore, mirëmbajtjen e lapidorëve të dëshmorëve në për periferitë të qytetit dhe kështu me radhë. Krahas angazhimit në këtë periudhë është investuar në makineri të reja, teksa gjendja financiare kësaj kompanie është stabile. Mirë po do të theksohet që ndërmorja publike lokale ambienti ka rritë edhe kapacitetet makinerike, do të thotë në kemi investuar shumë në makineri, gjithashtu kemi pasur parasysh që makineria jonë të jetë më ekologjike dhe më inovative, duke kryer punën në teren do të thotë qytetarët që mos të mos të krijojmë të lëvi, apo mos të krijojmë ndonjë zhurmë të cilën mendoj që e kemi arritur në përpikëmëri. Gjendja e kompanisë është stabile, gjithashtu vlen të theksohet se sidomos në vitin e fundit ndërmorja ambienti ka dalë me një fitim kogjë të theksuar në krahasim me vitet e tjera, ka dalë ofertë 80.000 euro kompania fitim, gjithashtu vlen të theksohet se të hyrat tona janë edhe nga parkingjet publike në komunën e Ferizajt, gjithashtu edhe marrëveshjet e ndryshme të cilat i kemi organizuar apo i kemi lidhur me komunën e Ferizajt, me entin e punësimit, në zyrën e punësimit në Ferizajt e kështu me radhë. Në komunën e Ferizajt operojnë edhe tjera kompani për kujdesit e ambientit, por që secila ka të ndarë pjesën që ka për obligim.